Flokët e Holle mund të jenë të thata dhe të yndyrshme dhe ato duhet të lahen pasi ato bëhen të ndotura. Në flokë të Holle është më mirë të shohësh sekrecionet e sebum sesa në flokë të dendur. Prandaj flokë të tillë shpesh lahen. Përdorimi i vazhdueshëm i tharseve të flokëve, produkte styling për flokët, dëmton rënd flokët e imët. Flokët e Holle janë të kundër ndërlikuara ose shampoos agresiv. Është e nevojshme të përdorni hir ushqyese me vitamina, ceramide, aminoacide. Për flokët e Holle nuk janë balsam balancues të përshtatshëm, ata vetëm i bëjnë flokët më të rënda. Infuzion bimor i rodonit të rihmozes. Merrni 2 luk rizom, të thara dhe të thata të një rodhe, me një gotë ujë të vakët. Zini ato për 10 minuta në nxehtësi të ulët, pastaj tendosi e aplikojmë në flokë dhe më pas e fshim në rrënjët e flokëve 2 herë në javë. Maska për flokët e imët. Ndërmjetet popullore, vaji i rotkut, ka provuar veten mirë, ka veti të rigjeneruese dhe baktericidale, zbatohet për flokë të pastër, mbyllni kokën me një peshqir dhe mbajeni për rreth 1 orë, pastaj lani, masazhoni flokët për 10 minuta, lyeni vajin e lirit në lëkurë, para se të lani dhe pastaj aplikoni për gjatë gjithë gjatësisë. Maska për flokë të imët me thek tërshër, fete tërshëra vendoset në një mulli kafeje të përzirë me ujë të ngrohtë, në gjendjen e çajit dhe të aplikuar në flokë, mbajeni 15 minuta, pastaj pastrojeni plotësisht. Maska për flokë të imët me një të verdhë veze. Ne i përzejmë verdhët e vezës me një luk gjell vaj perimesh, ne do të marrim një pije. Duhet të përhapni flokët me këtë përzirje dhe të përfundojmë me një peshqir. Pas 30 minutash duhet të lani kokën plotësisht. Maska e flokëve të imta me bukë të zezë. I mbajmë 10 minuta dhe më pas i krejmë me një krëhër. Si t'i jepni volum flokëve, një fetë bukë e tharë e thekërve pa lëvozh ose një pjesë të vogël të krundeve të eshtrave drejt një të dytën në gotë bire të lehtë, derisa të fryhet si një bukë deri në qull. Përzieni një masë homogjene të majës së mustard të thatë, një luk gjelle mjalt, shtoni dhe bukën e fryrë dhe përzieni. Vendoseni këtë masë në lëkurën e kokës, shpërndajni atë përmes flokëve dhe vendosni një qese plastike ose një kapak dushi. Pas 20 minutash lajni maskën me ujë të rrjedhshëm. Mustardën duhet ta fshini me njërë nga flokët, birrën dhe bukën. Majën e birrës dhe bukë do të pastrohet me vitamin B dhe mjalt hidrant.